Kleja dhe Elgiti kurorzuan mbrëmjen e djeshme dashurinë e tyre disa vjeçare në martesë. Çifti mbajtën një dasë madhështore në Himar me të ftuar VIP të vendit tonë dhe jo vetëm. Në video mund të shikoni momentin kur Elgiti ka djegur padashje pak dorën, ndërkohë që nuk pati ndonjë lëndim dhe dasma vazhdoi normalisht.